Në anën tjetër, kancelari Gjerman Friedrich Merz është i interesuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor, Ukrainën dhe Moldavin. Ai po konsideron se tani është koha për të vepruar në këtë drejtim. Momentumi me rëndësi e pozitiv është arritur, por tani është koha për hapa konkret. Kështu e përshkruan procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian me 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor, plus Ukraina e Moldavia, kancelari i Gjermanisë Friedrich Merz. Duhet që ne më në fund ta çojmë përpara antarësimin në Bashkimin Evropian të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Edhe këtu unë bashkë me presidentin e Francës Emmanuel Macron kemi dhënë propozime. Më i përparuari në këtë aspekt është Mali i Zi, andaj ne nuk duhet që Malin e Zi ta fusim në një cikël pritjeje me vendet e tjera me të cilat ne po bisedojmë. Në fund të kësaj decenie, Mali i Zi duhet të bëhet antari i Bashkimit Evropian. Në fakt, plani i kancelarit gjerman dhe presidentit francez për 6 republikat ballkanike parashep propozimet që si fillim u japin atyre statusin e vëzhguesit, pjesëmarrësit në takime të ndryshme të institucioneve të BE-s për pa të drejtë vote. Republika e Kosovës është e vetmja që nuk e ka statusin e vendit kandidat për në BE, kurse për 2 shtetet që i përkasin lindjes së Evropës, dyshja më e pushtetshme e kontinentit ka një propozim tjetër. Ne duam që Ukrainës fort shpejt t'ja ofrojmë mundësinë që të ofrohet me Bashkimin Evropian. Unë kam bërë një propozim në këtë rast për një antarësim të asociuar të Ukrainës, kjo si hapi mesëm drejt hyrjes së plot në Union. Moldavia ka bërë reforma po ashtu dhe duhet të shkojë përpara, pa u krahasuar me vendet e tjera kandidate. Për hapat e mëdhenj që do të ndërmerren në politikat e zgjerimit të bllokut që për momentin ka 27 vende anëtare, në muajin tetor do të mbahet dialogu strategjik në Bruksel. Kryeministri në detyrë Albin Kurti nuk ka pranuar të flasë për situatën